Normal, po po, jo, ai pse nuk jo duhet njëri me një prend. Për ai gore. E mirë, ka ndërum fajin dhe shumë kënaqësi që u takon. Edhe diçka. Po, zotëri. S'kam të xhiru hiç. A në dhe mirë dhe. Ndi prill. Fajin dhe shumë ai gore. Faleminderit. Kalo mirë. Vesh përshëndetje. Përshëndetje. Si jesh po kalon? Mirë, faleminderit, ju. Mirë, faleminderit. Jemi për emisionin 05. Pyetja që kam për sot, pasi që është data 1 prill, na tregot cila ka qenë gënjeshtra më e madhe që ta kam bërë ose që e ke bërë ti vetë personalisht. Rënja më e madhe është Dukët, po, kena pas bon, po, ja kum pas bon grus që kishe uvro një thmi, kërë në tjetë. Për një prejnë. Që shke reagimi? E ka ditë. E ka ditë që u konë një prillë. Edhe dhe të nuk është që po, e morë si lajmë të ketë. Ja, s'ka kalu. Allo. Ok, në regull. Po ty që ta kanë bërë për shambu? Dhe qka? Mu që më kanë bërë. Rënën më të mollë për thua. Po, më pa të në thirë në telefon të më thonë që atë më pritë dhe kësh në kafeq. E pa ta shku me nejtë. Prita një 10 minutë dhe të na të kërma morë një prillë. Dhe të të shkuve në kafeterie, prita një person 10 minuta edhe nuk e kuptuve që është një prillë. Pa telefonu, pa telefonu. Masani, po, masani mu ka kujtu, po. Ok, në regull, po që shka reagimet, për shembull, në atë moment? Po, kur gjojnë, mu ka kish. E mu rësi fani, diçka? Po, normal, po, po, jo, aji pse nuk e dhënuhet njëri me një prillë. Për aji gore, Ndërëm fajnë dire shumë kënaqësi që u takon. Edhe diçka. S'kam të gjiru heq. A, në dhe mirë dhe? Ndi prillë. Fajnë dire shumë, ajkone. Mali më ndirë. Kalio mirë. Jemi pra emisionin 05, shpresoj që nuk po të pengojmë. Jo, me pengu heq, bëta. Ok, në regull. Sot është data 1 prill. Nga të regot cila ka qenë gënjeshtra më e madhe që e ke dëgju për këtë datë. Vaj, haj. Këmë gushtu be shumë. Pse, nuk po të kujtu e diqka? Po e ka shtu të toka. Kur në? E ka shtu të toka. Ok, në regull. Falendire shumë kënaqësi që ta kom. Si e njajni mirë? Jemi pre emisionin 05, pasi që sot është data 1 prill. Apo më të regon cila ka qenë gënjeshtra më e madhe që e ke bërë për këtë datë? S'ku më gënjë asë një herë dhe s'ku do të gënjë asë një. Po ty që të kanë gënjë për shembull? Jo, s'adimi. Një prillë, cila ka qenë nga njështra me madhe që e ke bërë, ose që ta kanë bërë? Për një prillë. Pës, për dibe, vëllau, vëllau, më falen, se jam për gotë.